أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Të gjitha falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut të madhruar. Lavdia dhe bekimi i tij qofshin mbi të dërguarin e fundit, Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij. Të nderuar shikues, mirë se takohemi me emisionin Lexo. Të flasësh për leximin, për vlerën, për metodat, për mënyrat, për fritet e leximit. Gjithsisht të flasësh për ajetin kuranor, për urdhën e parë kuranor, iqra bismi rabbike alladhi khalaq, nuk ka mundësi të mos flasim për vlerën e leximit të Kuranit. Do të thonë një prej temave që i kam paraqitur të flasim në kuadër të këtyre emisioneve është vlera e leximit të Kuranit. Sigurisht që urdhri i Allahut subhanahu wa taala për të lexuar është i përgjithshëm. E kemi potencuar më herët se shumica ajeteve kuranore që nxisin leximin, zakonisht e theksojnë rëndësinë e leximit të Kuranit. Dhe kjo nuk është as pak e habitshme, për arsye se Kurani është një libër me cilin ne duhet të jetojmë. Një udhëzues për çdo pore të jetës, në çdo situatë gjendet besimtari dhe në çdo sferë. Më thënë ai të meson çështjet e besimit, çështjet e praktikës së fesë, çështjet e sjelljes, raporteve me Zotin, me njerëzit, me botën në përgjithësi kështu me radhë. Prandaj Kurani edhe përkundër lehtësisë për ta kuptuar është aq i formuluar në mënyrë precize nga ana e vet thënësit të atyre fjalëve Zotit, pra Krijuesit Allahu subhanahu wa taala, saqë sa herë që na duket shumë lehtë një koncept, një kuptim i parashtruar aty, ai mund të jetë edhe shumë i thënë, në me thënë, me një kuptim të thellë në bazë të ndërtimit sintaksor të ajeteve kuranore, sa që djetarët vazhdimisht nxjerrin burime, kuptime, thesare nga të lexuarit e Kuranit, sa që asnjëherë nuk kanë pushuar së nxjerruri këto thesare dhe këto kuptime, megjithse është përsëritur shumë leximi i Kuranit. Pra Kurani është një libër i cili nuk lexohet një herë apo dy herë apo tre herë. Kurani është një libër i cili lexohet vazhdimisht. Një libër të cilin duhet ta lexojmë çdo ditë. Spaku një pjesë prej tij. Një libër të cilin vazhdimisht duhet ta përfundojmë dhe sërish me të përfunduar duhet të nisim nga e para, nga faqja e parë për ta lexuar atë. Për shkak rëndësisë së madhe që ka, për shkak udhëzimeve, për shkak dritës me të cilën dritë ne ndriçojmë rrugën tonë në jetën e kësaj bote dhe arrim deri te qëllimi final i çdo besimtari, e që është arritja e xhenetit Allahut subhanahu wa taala. Pra leximi i Kuranit ka një vlerë shumë të veçantë, ka një shpërblim të madh, ka një domethënie të rëndësishme për besimtarin. Andaj besimtari vazhdimisht, edhe ato kaptinat e shkurta, të cilat ndoshta me qindra apo mija herë kemi thënë, çdo herë është e nevojshme që të ndalemi dhe të mendojmë, të meditojmë rreth asaj që e lexojmë, që e themi. Prandaj asnjëherë nuk është e tepër të lexojmë Kur'anin. Asnjëherë nuk është e tepër të përsërisim leximin e pjesëve të Kur'anit të ndryshme dhe leximin e Kuranit në tërësi si libri i fundit i Allahut subhanahu wa taala, që është mëshirë dhe shërim për të gjithë botën.
Në këtë emision do të hedhim dritë mbi disa tekste të fesë islame, tekste të Kur'anit dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat flasin për rëndësinë e leximit të Kur'anit. Të shohim se çka thot Allahu subhanahu wa taala për vlerën e leximit të Kur'anit. Nuk ka dyshim se ajo është një vlerë e madhe, nuk mund të krahasohet me asnjë libër tjetër. Leximi i Kur'anit, nëse libra të tjerë për shembull mund t'i lexojmë një herë dhe eventualisht mund të ta përsërisin leximin e atij librit për së diti herë, Kur'ani duhet ta përsërisim vazhdimisht dhe asnjëherë nuk vjen momenti kur mund të themi se mjaft, më e kam lexuar 5 herë, 10 herë, 100 herë kam bërë hat me Kur'anin. Jo, asnjëherë. Pse ndodh kjo? Për arsye se kemi të bëjmë me fjalë të pashtershme, me kuptime të thella, me thesare të shumta, me koncepte, me udhëzime, të cilat vazhdimisht sikurse ato lindin në çdo kohë për të sqaruar çështjet e ndryshme të jetës së kësaj bote, për të na udhëzuar rrugën e vërtetë në rrethana të vështira, në rrethana të mira, në çdo situatë, në çdo situatë ato kuptime sikurse në mënyrë të vazhdueshme lindin edhe atë me një mjet shumë të sigurt, ajo është me mjetin e komentimit të dietarëve të fesë islame, të cilët i bëjnë librit madhështor të Allahut subhanahu wa taala. Të flasësh për vlerën e leximit të Kuranit, që më thënë si liber i Allahut subhanahu wa taala, sigurisht që nuk mjafton vetëm një emision. Sigurisht që duhet shumë më tepër të zëvendësohet. Mirë po, kemi paraqitur që të flasim vetëm në këtë emision gjërat më të rëndësishme dhe ti theksojmë dhe ti potencojmë tekstet më kryesore të librit të Allahut subhanahu wa taala që ndriçojnë këtë fakt, pra vlerën dhe rëndësinë e leximit të Kuranit famullart. Thot Allahu i madhruar: Inna alladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniatan yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Çdo të thot, pra kjo është ajeti kuranor, gjithsesi dy ajetet kuranore të surës Fatir, ajeti 29 dhe 30, në të cilin Allahu i madhruar i thot këto fjalë, që në përkthim në gjuhën tonë do të thot: Vërtet ata të cilët lexojnë librin e Allahut, e falin namazin dhe shpenzojnë nga ajo pasuri që ua ka dhënë Allahu, nga ajo pasuri me cilën Allahu i ka furnizuar, në mënyrë, pra shpenzojnë pasurinë e tyre fshehurazi dhe publikisht, këta njerëz yarjuna tijaratan lan tabur. Këta shpresojnë një tregti që nuk do të dështoj. Një tregti që nuk do të humbet, por do të jep frytet. Këta janë ata të cilët vërtet shpresojnë një fitim të madh nga një tregti të cilën e bëjnë me Allahun subhanahu wa taala. Li uafiahum u gjurahum wa jezidahum min fadli. Allahu që tua përmbush shpërblimet atyre dhe tua shtoj të mirat e ti. Innehu ghafurun shekur, vërtet a i, pra Allahu, është falës dhe mirë njohës. Djetarët ledzimin e Kur'anit e kanë ledzu, e kanë darë në dy kategori. Ledzim i fjalve dhe lexim do të thon i nënkuptuar. Leximin e nënkuptuar është ta lexosh Kur'anin, do thot ta besosh atë që thuhet në Kur'an dhe ti zbatosh urdhnat e tij dhe të largohesh nga ndalesat e tij. Kjo është leximi me nënkuptim, ndërsa leximi i fjalëve të Kuranit, po flasim për këtë lloj të leximit. Leximi i fjalëve të Kuranit famëlart. Pra, të hapish mushafin dhe të fillosh prej
faqes së parë në Kur'an që është leximi i suretul Fatiha, pastaj leximi i surës Bekare, pastaj leximi i surës Al Imran, nisa kështu me radh derisa të përfundohet duke lexuar surën e fundit apo kapitullin e fundit të Kur'anit që është surja An-Nas, kul a'udhu bi rabbin nas. Ne po flasim për vlerën e leximit të fjalëve të Kur'anit. Ti shqiptojmë këtë fjalë. Të lexojmë atë që i ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Për këtë lloj të leximit, pra leximi leximi fjalëve të Kur'anit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Më i miri ndër jush është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ua mëson të tjerëve. E mëson Kur'anin nën kupton se e lexon Kur'anin për arsye se përpara se ta lexosh Kur'anin ti nuk mund ta mësosh atë. Pra më i miri ndër jush është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ua mëson të tjerëve. Pra e ka lidh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kushtëzuar faktin se kush është më i mirë ndër muslimanët me leximin e Kur'anit. Nëse në një fjalë tjetër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë: "El mahiru bil Qur'ani ma'a safarati al kiram al barara." Lexuesi i zellshëm i Kur'anit është me melekët, me udhëtarët fisnik e të mirë, është fjala me melekët. Ngritet në gradat e melekëve. "Walladhi yaqra'u al Qur'ana wa yata'atta fihi." Dhe ai i cili e lexon Kur'anin dhe ka vështirësi në artikulimin ose shqiptimin e fjalëve të Kur'anit, wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. Pra ai i cili e lexon Kur'anin dhe ka vështirësi në shqiptimin, ka vështirësi në gjatë leximit të Kur'anit dhe për të është i vështirë leximi i Kur'anit, siç mund të jetë zakonisht për shumë popuj të cilët nuk e flasin gjuhën arabe, ka mundësi që të jetë leximi i Kur'anit shumë i vështirë, shumë i rëndë për t'i artikuluar, për arsye se kemi tinguj në gjuhën arabe, të cilët tinguj janë, domethënë janë shumë të veçanta për gjuhën arabe dhe nuk i kanë popuj tjerë në gjuhët e tyre, në kulturat e tyre, nuk janë mësuar ti shqiptojnë. Unë kam pas rastin të shoh shumë popuj, gjersa ishim në studime, shumë për shumë kinezët, në po edhe deri diku edhe turqit dhe në përgjithësia popuj të lindjes së largët, po edhe turqit, në gjithë se këtu i kemi afër, kam pas vështirësi në shqiptimin e drejt të shqiptimin e original, më thënë të shkronjave dhe fjalëve të gjuhës arabe dhe kjo normalisht si rezultat ka pas edhe shqiptimin e dhe leximin e Kur'anit. Për dallim prej shqiptarëve, me sa e kanë vërejtur, domethënë nuk kanë pas asnjë lloj vështirësie për të lexuar, për të lexuar librin Allahut subhanahu wa taala. Pra një shqiptar si zakonisht mund të lexojë në mënyrë shumë origjinale fjalën Allahut subhanahu wa taala. Pra fjala ishte për hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se i thotë: "Lexuesi i zellshëm, ai i cili e lexon mirë Kur'anin, është me melekët." Thotë: "Ma safaratil kiramil barara." Me udhëtarët fisnik të mirë, kështu janë të quajtura melekët në Kur'an, pra arsyesa ata u thënë ndrohen të entën dhe të hënën, ndrohen melekët që regjistrojnë veprat e njeriu, që shkojnë lart i çojnë veprat e njeriu të lartë të Allahu subhanahu wa taala dhe zbresin melekët tjera të cilët vazhdojnë regjistrimin e melekët kujdestar të njeriu të vazhdojnë regjistrimin e veprat e tij. E kështu më tha ai i cili e lexon në mënyrë të zellshme, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pra e lexon origjinal pa probleme fjalën e Allahu subhanahu wa taala, ai ngritet në gradën e melekëve që janë krijesat më të pastërta të Allahu subhanahu, më të mira të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pasaj thot për nësam, walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yata'atta' fihi, dhe ai cili lexon Kur'anin dhe ka probleme gjatë leximit, wa huwa alayhi shaq, dhe
është i vështirë leximi i Kuranit për të. Ai ka dy shpërblime, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ai njërin shpërblime ka pse lexon Kuran, ndërsa shpërblimin e dytë e ka për shkak vështirësisë që e përjeton ai për ta lexuar Kur'anin familjar, ashtu siç e ka zbritur Allahu i madhëruar. Në një hadith tjetër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përngjasuar, ka bërë një krahasim, një shembull ka sjellë se si është pozita e atij i cili lexon Kur'anin familjar. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Mathalu al-mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'ana mathalu al-utrujjati rihuha tayyibun wa ta'muha tayyib wa mathalu al-mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'ana kamathali at-tamrati la riha laha wa ta'muha hulw." Çi do të thon? Shembulli i besimtarit, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, shembulli i besimtarit i cili e lexon Kur'anin është sikur se shembulli një qitroje. Shembulli qitros, i cili kundërmon erë të mirë dhe shijen e ka të mirë. Kështu është shembulli i besimtarit që edhe beson Zotin, po edhe lexon Kur'anin. Është sikur se qitroja që lëshon erë të mirë dhe ka shijen e mirë. Ndërsa shembulli i besimtarit i cili nuk e lexon Kur'anin, është sikur se shembulli i hurmës që nuk ka erë, mirë po shijen e ka të ambël. Ka njerëz të cilët janë besimtarë, falen, lexojnë diçka nga Kur'ani përmendesh, ashtu sikur se kanë marrë nëpërmjet të diktimit, për shembull nga dikush tjetër për njerëzve, qofshin ata prindërit e tyre apo dikush tjetër. Mirë po ta marrin mushafin, ta hapin dhe të lexojnë fjalën e Allahut subhanallahu te ala, këtë nuk din ta bëjnë. Jo që nuk duan, jo që janë lexues, mirë po nuk lexojnë. Nuk flet hadithi për këta njerëz, porse flet për ata të cilët nuk dinë të lexojnë Kur'an. Nuk dinë. Ata besimtarë të cilët nuk dinë të lexojnë Kur'an, që sidomos te popujt jo arab janë të shumtë, ka njerëz të cilët janë besimtar, falin namaz, janë besimtar të mirë, mirë po nuk kanë arritur të mësojnë leximin e Kur'anit dhe sigurisht për ndonjë arsye të caktuar, edhe pse parimisht duhet besimtarit ta mësojë leximin e Kur'anit, nuk ka dyshim. Duhet ta mësojë leximin e Kur'anit secili besimtar në mënyrë që ta lexojë ashtu siç është zbritur për Allahu subhanahu wa taala. Mirë po nëse ka ndodhur që dikush është besimtarve, mirë po nuk di ta lexojë Kur'anin, atëherë shembulli i tij është sigurisht shembulli i hurmës që nuk i vjen erë, më thon ndonjë erë të mirë. Hurma nuk kundërmon ndonjë erë të mirë, mirë po shijen e ka të ambël. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në hadith që zënë transmeton, një hadith tjetër që e transmeton Ebu Umame radiallahu anhu, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Lexoni Kur'anin. Për arsye se ditën e Kiametit ai do të jetë ndërmjetësues mes atyre lexuesve dhe Allahu subhanahu wa taala. Do të ndërmjetësoj. Do të ndërhyj për të lehtësuar çështjen, llogarinë, situatën e atyre njerëzve të cilët e kanë lexuar. Ndërsa në një hadith tjetër të cilin e transmeton Uqba ibn Amir radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kështu: "Afala yaghdu ahadukum ila al-masjid fa yata'allama أو فيقرأ آيتين من كتاب الله خير له من ناقتين وثلاث خير له من ثلاث وأربع خير له من أربع ومن أعدادهن من الإبل." Që do me thënë, e pse ndo njëri prej jush nuk shkon në gjami që të mësoj ose të lexoj dy ajete nga libri i Allahut të madhëruar. Nga se kjo është më mirë për të se sa me i fitu dy deve. Po nëse i lexon tre ajete është më mirë për të se tre deve. Po nëse i lexon katër ajete është më mirë se katër deve. Edhe kështu me radhë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këtu pejgamberi sa pasurinë më të çmuar të kohës
e ka bërë një krahasim. Të lexosh dy ajete nga libri i Allahut subhanahu wa taala është më mirë për ty sa të fitosh, më thon, të fitosh dy deve që ka qenë pasuria, pasuria më e çmuar. Të gjitha këto fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam flasin për një nxitje të interesante shumë. Për atë se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe përgjithësi Allahu subhanahu wa taala ka përmendur vlerën e atyre të cilët e lexojnë librin e Allahut subhanahu wa taala. Vlera është shumë e madhe, nuk krahasohet me asnjë lexim tjetër. Nuk krahasohet me asnjë lexim tjetër dhe kjo ka qenë, më thon, e kërkuar që në këtë formë të nxitet besimtari, në këtë mënyrë të nxitet besimtari për të qenë libri i Allahut subhanahu wa taala një udhëzues në jetën e tij për gjithçka. Ashtu sigurisht se ashtu sigurisht se hartat për shembull. Ashtu sigurisht se hartat të cilat janë të domosdoshme në disa rrethana për të orientuar njeriu në jetën e tij. Dhe pa të do ta kishte shumë të vështirë ta gjej rrugën. Kështu është edhe Kurani. Vazhdimisht. Do thonë çdo herë, në çdo namaz, në çdo ditë, në çdo mëngjes, në çdo mbrëmje, do thonë të hapim librin Allahu subhanahu wa taala dhe të lexojmë. Dhe të lexojmë. Dhe sigurisht që shpërblimi është shumë i madh. Po dhe nevoja e njeriu të shumë është shumë e madhe. Dhe nga këto, për shkak nevojës së madhe që ka njeriu për librin Allahu subhanahu wa taala, vijnë edhe këto tekste të fuqishme të fes Allahu subhanahu wa taala, pa respektivisht hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat flasin për një rëndësi kaq të madhe dhe për një vlerë kaq të madhe që e ka leximi i librit të Allahut subhanahu wa taala. Ebu Hurere radhiyallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mejtema'a qaumun fi baytin min buyutillah yatluna kitab Allah وَيَتَدَارَسُونَهُ فِي مَا بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةِ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةِ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ". Që dhe të thëtë, një grup njerëzish gjdo herë që të bohen në një shtëpi për shtëpive të Allahut. Shtëpi të Allahut quen gjamitë, të cilat janë vendet më të dashura të Allahut në tokë, të cilat janë ndërtuar për të përmendur Allahut dhe për të adhuruar Allahut, prandaj edhe quhen shtëpi të Allahut. Nga se në ato shtëpi, në ato ndërtesa, madhrohet Allahu subhanahu wa taala. Thotë pejgamberi, nuk të bohen njerëzit në një shtëpi për shtëpive të Allahut për ta lexuar librin e Allahut ose për ta mësuar atë mes tyre, për ta mësuar. Për ta lexuar dhe për ta mësuar atë që e lexojnë, sepse shpeshherë ka nevojë domethënë që të sqarohen, të komentohen, të qartësohen ato që i ka thënë Allahu i madhëruar. Çka ndodh? Nuk të bëjnë njerëzit për këtë qëllim, pra për të lexuar librin e Allahut dhe për ta mësuar ata mes tyre, e të mos zbres mbi ta qetësia. Të mos zbres një lloj qetësie, lumturie, një lloj rehatie mbi këta njerëz. Wa ghashiyat humur rahme. E këta njerëz nuk bën vaki që të mos i kaploj mëshira e Allahut. Wa haffat humul malaika. Edhe nuk bën vaki që këta njerëz të mos i rrethojnë me lekët e Zotit. Wa dhakara humullahu fi man inde, dhe Allahu të mos i përmend emrat e tyre tek ata që janë te Zoti. Pra fjala është për melaqet më të afërta të Zotit, të cilat janë afër Allahut subhanahu wa taala. Shikoni çfarë vlere. Pra njeriu kur shkon në xhami, megjithëse leximi i Kuranit bëhet në çdo vend të pastërt. Njeriu kur shkon në xhami për të lexuar librin e Allahut, për të mësuar librin e Allahut. Më thënë, Allahu subhanahu wa taala jep një qetësi shpirtërore atij. Dhe mëshira e Zotit është e pandarë për këtë njeri. Mëshira e Zotit e ka plan këtë njeri. Këta njerëz të cilët lexojnë librin Allahu subhanahu wa taala janë të rrethuar me melek që nënkupton, domethënë, një optimizëm, një shpresë të fuqishme. Prania e melekëve, domethënë, është një ndjenjë mirë, është një shpresë e fuqishme, është një mundësi për të bënë mirë.
ashtu sikur se prania e djajve, dhe me thonë është një treshtim, një frik, një pesimizm, një, më thonë, devjim, një, më thonë, prishje disponimit, një djendje e keqe, një djendje e keqe shpirtrore, më thonë, prania e djajve, ashtu prania e melekve, dhe me thonë, është një çlirim, dhe me thonë, për shpirtin, është një optimizm i fuqishëm, është një ndjenjë për të bërë punë mirë. Gjitha këto i përmend për cilin, për atë që e lexon librin e Allahut subhanahu wa taala. Sigurisht që tekstet e fesë islame, të shariatit, pra, janë të shumta. Mirë, po tani është koha që të bëjmë një pauzë të shkurtër, pastaj do të rikthehemi dhe do të vazhdojmë të përmendim edhe disa tekste të tjera të shariatit që flasin për vlerën e madhe që ka leximi i Kuranit. Prandaj, nëse flasim për leximin në përgjithësi dhe nuk vendojmë theksin mbi rëndësinë dhe vlerën e madhe që ka leximi i Kuranit, atëherë sigurisht që temën e kemi lënë shumë të mangët. Tani bëjmë një shkëputje të vogël, pastaj rikthehemi për të parë edhe më tej disa tekste të tjera të shariatit që flasin për vlerën e madhe që ka leximi i Kuranit famullart. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala nebijena Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ema ba'd. Të ndëruar shikues, rikthehemi në studio, vazhdem e misionin ton që ka të bëj me vlerën leximit të Kuranit. Sigurisht që besimtarët, më thënë, janë të vetëdijshëm se leximi i Kuranit ka një vlerë të veçantë, ka një vlerë të madhe. Ka një vlerë, jo sikur se vlera e leximit të librave të tjerë. Prandaj, është e rëndësishme të ndëgjojmë këto fjalë të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ajetet kuranore që flasin për këtë vlerë, në mënyrë që të kuptojmë se leximi i Kuranit, më thonë, duhet të jetë një aktivitet, një punë që duhet gjithnjë të jetë prezente në planet tona, në aktivitetet tona, në kohën tonë. Gjithnjë të zë një vend të rëndësishëm edhe leximi i Kuranit. Madje, siç thon dietarët, qoftë edhe një disa rreshta nga Kurani. Mirë, po mos jemi për atyre të cilët lexojnë gjithçka, mirë, po librin e Allahut ndoshta kanë harruar kur e kanë lexuar për herë të fundit. Madje siç bëjnë vërejtje disa prej dietarëve, edhe ata të cilët lexojnë literaturë fetare. Shpeshherë kur lexojmë për shembull ndonjë çështje, ndonjë çka do qoftë ajo, ndonjë temë fetare, shpeshherë kur arrin te ajetet kuranore, nga fakti se i kanë lexuar disa herë, i kalojnë ato dhe vazhdojnë leximin e fjalëve të autorit, për arsye se ajetet kuranore janë të njohura për të. Që është një gabim, për arsye se ti, ndoshta pjesa më e rëndësishme e librit për cilën është shkruar, është mu ai ajet kuranor. Mu ai ajet kuranor të cilën njerëzit nuk e lexojnë. Dhe vetë ato kuptime të cilat i kanë nxjerrë autori, për shembull, shkruesi i ndonjë teme apo libri fetar, është mua ajet kuranor. Andaj edhe nëse i dimë ajet kuranore i përsërisim. Për arsye se leximi i Kuranit është përveç asaj që neve na mëson, na udhëzon, na tregon rrugën e drejtë, marrim mësime, qetësojmë shpirtin tonë, gjëra të tjera. Leximi i Kuranit është adhurim në vetë. Andaj adhurimi sa herë që e bën dhe e përsërit, ti fiton shpërblim të Allahut subhanahu wa taala. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër që gjithashtu vë në pah rëndësinë e leximit të Kuranit. Ta'ahadul Quran, ta'ahadul Quran fa walladhi nafsi bi yadihi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi 'uqulha. Ka thënë, lexojeni në mënyrë të rregullt Kur'anin. Lexojeni në mënyrë të rregullt Kur'anin, jo vetëm një herë. Se pashë atë në dorën e të cilit është shpirti im,
ai ik më shpejt se sa deveja që nuk është e lidhur. Se sa deveja që nuk është e lidhur. Është i lehtë për ta lexuar, është i lehtë edhe për ta kuptuar, siç thash, për ata që e njohin gjuhën arabe, nuk është domethënë ndonjë libër i cili është aq i vështirë për ta kuptuar dhe shumë interesant. Është i lehtë dhe është në të njëjtën kohë aq i thellë në kuptim, domethënë që secili prej njerëzve, edhe njeriu, njerëzit të cilët nuk kanë ndonjë arsimim të lartë dhe të madh, mund të kuptojnë Kur'anin, të lexojnë. Mirpo Kur'ani gjithashtu është edhe një burim i pashtershëm për njerëzit të cilët kanë arritur gradat më të larta të gradat më të larta shkencore dhe janë mësuar që të nxjerrin, domethënë, në bazë të leximit për shembull mes rreshtave, në bazë të kuptimeve të tyre të thella të nxjellin dobit të cilat nuk i shohin sigurisht që lexuesit e rëndom dhe lexuesit e thjesht. Pra është për secilin njeri. Kurani është për secilin njeri. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse ndalemi dhe meditojmë këtë të ahedu, dhe me thonë, lexoni kohë pas kohë, në mënyrë të regullë Kurani, për arsye se Kurani ik, në më thonë, në atë kuptimin që nëse ti nuk je vazhdimisht me taj, nuk mbetet vazhdimisht me ti. Nëse Kurani nuk e lexon vazhdimisht, në më thonë, ato kuptimet e cilët i ke lexuar, ndoshta më tepër se një herë, prapë se prapë, largohen nga kujtesa jote. Për vlerën e madhe që ka mësimi Kur'anit, mbamendja e ajeteve kuranore, fletë edhe ajeti kuranor, ku fletë edhe hadithi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë kështu, ka thënë, la je kul ahadukum nësitu ajete ket wa ket, bel hua nussi. Asë njeri për jushtë më thotë kam haruar këtë dhe atë ajet, për thuaj më është haruar. Më është haruar. Më thënë, përmendet folja në pasif, duke mos u përmend si vetën si kurse krye fjalë dhe protagonisti i këti veprimit, për arsye se kur thua kam haruar këtë sure, kam haruar këtë ajet, kam haruar Kur'anin, më thënë, kjo më thënë sinjalizon një mos përfilje nga ana jote për librin Allahut subhanahu wa taala. Ndaj edhe në shprehje duhet të jemi të kujdesshëm. Nuk ka thënë më sa mos thuaj kam haruar ajetin. Mos thuaj kam haruar këtë sure, siç është zakon të gjithë ne. Po thuaj më është haruar. Më është haruar, sa është shumë e vlefshme që ti të tregosh i pakujdesshëm, që ti të tregosh i painteresuar dhe shpërfillës për rëndësinë që e ka libri Allahut subhanahu wa taala. Ndaj ke kujdes si shprehesh. Më mirë thuaj më është haruar, se unë nuk kam dashur, me pa angazhimet e shumta se kjo i bën vakisë secilit njeri, do të thonë që të harroj diçka nga Kurani, mirë po, të ketë kujdes që në shprehjet e tij të mos jep të kuptoj se Kurani e ka haruar, sikur se ndonjë libër tjetër të cilin e ka lexuar ose ndonjë informat tjetër të cilin e ka marrë prej librave të tjerë. Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu të regon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër ka thënë: Men qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi 'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf walakin ha alif harf wa lam harf wa mim harf. Çdo më thën. Kush lexon një shkronjë, një germ nga libri i Allahut, ai për të fiton një shpërblim, një të mirë. Ndërsa një e mirë tek Allahu i madhruar shpërblehet 10 fish. Më thonë, kër e bën një të mirë njerëju, Allahu e shpërblen 10 fish. Një shkronjë të cilën tje lexon, Allahu e shpërblen 10 fish. Dhe më thonë, i merë 10 sevape, të themi 10 shpërblime, për leximin e një shkronjës prej librit Allahu subhanahu wa taala, i cili ka mbi 70,000 fjalë. Ndërsa për shkronjë nuk e di, a kanë bërë ndonjë llogaritje kështu, më thon elektronike. Mirë po, ka mundësi të ketë. Më thon për një shkronjë ti fiton. Ta marrim për çfarë fjalën Bismillahirrahmanirrahim, që afërsisht i ka, me sa kam lexuar, më thon me prej informatave të tjera, 90 shkronja, do të thon vetëm shqiptimi i këtij ajetit kuranor që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala për të ndarë surret Bismillahirrahmanirrahim, më thonë njeri u fiton 190 sevabe. Pra thotë Muhammed sallallahu aleyhi wasallam,
kush lexon një shkronjë për librin e Allahut, ai fiton një shpërblim për një shkronjë. Ai fiton një shpërblim, do thash një shpërblim tek Allahu, një e mirë shpërblet 10 fish. Pra faktikisht i merr 10 shpërblime për një shkronjë. Dhe thot pejgamberi sa për të bërë dallimin mes fjalëve dhe shkronjave, në fjali thot nuk them, nuk po them Elif Lam Mim është një shkronjë. Elif Lam Mim. Por Elifi është një shkronjë, Lami është një shkronjë dhe Mimi është një shkronjë. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për vlerën e madhe që ka leximi i librit të Allahut të madhruar. Thot inna hadha al-Qur'ana ma'dabatu Allahi faqbalu ma'dabatahu mastata'tum. Vërtet ky libër i Allahut është një gosti e Allahut. Është një gosti që Allahu adhuron juve. Andaj pranojeni atë sa keni mundësi. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një fjalë që është transmetuar si hadith, edhe pse disa në musnedin e Darimit, edhe pse sipas disa dietarëve është fjala e Aliut radhiyallahu anhu, megjithatë është një fjalë me kuptim shumë të mirë. Pastaj thot thuhet në këtë tekst. Inna hadha al-Qur'ana hablullahil metin. Vërtet ky Kur'an është litari i fortë i Allahut subhanahu wa taala. Wa nurul mubin. Është drita e qartë. Wa shu'a'un nafi'. Janë rrezet e dobishme. Ismatun liman tamassaka bihi. Është garanc për të mos gabuar për ata të cilët kapen për këtë libër. Wa najatun liman ittaba'a. Është shpëtim për ata që ndjek rrugën e tij. La yazighu fe yusta'tab. Do të thonë nuk njeriu që ecë sipas mësimeve të tij nuk devion dhe si rezultat nuk qortohet. Wala ya'waju fe yuqawwam. Dhe nuk e devion njeriu dhe s'ka nevojë do të thonë që dikush ta drejtoj. La tanqadi ajaibu. Çuditrat e tij nuk marrin fund. Wala yukhlaqu min kathratit tirdat, dhe nuk harxhohet nga përsëritja e shumtë. Nuk harxhohen, do të thonë thesaret, kuptimet, dobit që dalin nga ai nga përsëritja e shumtë. Utluhu fa inna Allaha ya'jurukum ala tilawatihi. Lexonje se Allahu ju shpërblen për leximin e tij. Kullu harfin 10 hasanat, për çdo shkronjë 10 të mira. Ama inni la aqulu alif lam mim harf. Pra dijeni se unë nuk them alif lam mim është një shkronjë, por elifi është një shkronjë, lami është një shkronjë dhe mimi është një shkronjë. Këto ishin vetëm disa prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që flasin për rëndësinë e leximit të Kuranit në përgjithësi. Po sigurisht që ka edhe hadithe të shumta të cilat flasin për leximin e pjesëve të caktuara të Kuranit. Dhe vetë Allahu subhanahu wa taala, vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se disa pjesë të Kuranit janë shumë më të vlefshme se disa të tjera, megjithëse tër Kurani është i vlefshëm dhe i dobishëm i tër Kurani. Mirpo disa të tjera janë jashtëzakonisht të rëndësishme për besimtarin. Për atyre pjesëve të Kuranit që janë jashtëzakonisht të rëndësishme, domethënse kuptim plotë, kuptim gjëre. Më thanë, të Kuranit është për shembol kaptina el-Fatiha. Kaptina el-Fatiha që gati se cili musliman e di. Pra surja Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Arrahmanirrahim, deri në fund. Për këtë sure, të regon Ebu Sa'id ibn al-Mualla, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë atij. Ka thënë, la uallimannaka a'zama suratin fil Kur'an. Do të ta mësoj surën më të madhe të Kuranit. Vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka quajtur surja më e madhe e Kuranit. Pastaj i ka thënë Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Pra surja Elhamdulillahi Rabbil Alamin që fillon me kët ajet Kuranit, falënderimi takon Allahu Zotit të botrave. Hiya sab'ul mathani. Është një prej emrave të kësaj sure, sab'ul mathani. Shtat ajetet e përsëritura. Wal Qur'anil Azim. Dhe Kurani madhështor. Alladhi utituhu, që më është dhënë, që më është dhënë mua. Kjo është surja më madhështore, më kuptim plote, që faktikisht e përfshin
në thonë gjithë kuptimin e fejzë dhe të Koranit në vetë vete, dhe pse është 7 ajete me gjithë, me thonë me gjithë ajetin Bismillahirrahmanirrahim. Fakti që këtë sure e përsërisim në gjdo reqat namaz, tregon se sa e vlefshme është që ta lexojmë këtë sure. Allahu subhanahu wa taala na ka obliguar që ta lexojmë në çdo rekat. Pra nëse flasim vetëm për faljen e farzeve, i kemi minimum 17 rekate farz brenda ditës, do të thonë 2 rekate të sabahut, 4 të drekës, 4 të ikindis, 3 të akshamit dhe 3 të yatsis, 4 të yatsis. Do të thonë që janë 17 rekate. Pra minimum secili besimtar duhet dhe në këto reqate të lexoj këtë sure. Kur shohim se Allahu subhanahu wa taala ka bërë një obligim, kur shohim se Allahu subhanahu wa taala na ka obliguar kaq shpesh ta përsëritim këtë sure, nga këtu kuptojmë rëndësinë e madhe që mban në vete, do të thënë kuptimi i kësaj sures së Kur'an. Prandaj pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë kush nuk ka namaz ai që nuk e lexon surën Fatiha. Ose ai që fal namaz dhe nuk lexon surën Fatiha, namazi i tij është i dështuar. Edhe këtë e ka përsëritur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Këtë e ka përsëritur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem 3 herë. Pra leximi i surës Fatiha, leximi i surës Fatiha ka, më thon, një rëndësi shumë të madhe. Po edhe pjesa e tjera, për shembull pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka të reguar se një vlerë shumë të veçantë kanë dy ajetet e fundit të surës Bekare, që fillojnë amen ar-rasulu bima unzile ilaihi min rabbihi wal mu'minun, dhe të regon se një melek e ka hap një derë të qiellit dhe ka zbrit vetëm për ta sjellë te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këto dy ajete kuranore që nuk janë dhënë askujt prej pejgamberëve më herët, që janë gjithashtu shumë kuptim plota. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e lexon këto dy ajete përpara se të bitë flej, mjaftojnë atij, mjaftojnë për gjithçka. Andaj edhe meditimi i këtyre ajeteve kuranore, siç thon dietarët, është, më thon, aq, më thon, kuptime të thella përmban këto ajete kuranore saqë i mjaftojnë besimtarit për gjithçka. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar vlerën e madhe të cilat i kanë disa sure të tjera, siç është për shembull sura Al-Ikhlas, megjithëse është shumë e shkurtë, e ka barazuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vlerën e kësaj sure me 1/3 e Kur'anit. Ka thënë surja ose kapitina Kul huwallahu ahad është e barabartë me 1/3 e Kur'anit. Do thonë aq e ka vlerën, jo që mjafton, domethënë, të lexohet vetëm ajo 3 herë dhe të konsiderohet sikurse një hatme, siç, do thonë, kanë bërë disa komentime dikush që nuk është prej dietarëve dhe ka gabuar se leximi i surës Ikhlas, pra Kul huwallahu ahad, s'ka dyshim se është shumë i vlefshëm, por nuk e zaventson krejt Kur'anin, por se Kur'ani ka vlerën e vet, vetëm se shpërblimi i kësaj sure është shumë i madh. Gjithashtu edhe kapitina Felek, Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas. Thot pejgamberi sa nuk do të shohësh diçka sikurse këta. Sikurse këto kapitina, të cilat Allahu subhanahu wa taala gazbrit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për të, më thënë, për të lutur Allahu subhanahu wa taala për të mbrojtur nga sherrri i të këqijave e kështu me radhë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këto dy sure thot in, më thon, e ka urdhnuar Uqben radiallahu anhu që t'i lexoj ato dhe thot ma sa'ala sa'ilun bi mithliha wa la sta'adha musta'idhun bi mithliha, askush nuk është lutur me diçka ngjashëm sikurse me këto sure, pra nuk i është lutur Allahut, më thon, në mënyrë të ngjashme sikurse lutja që i bëhet Allahut subhanahu wa taala me këto sure, dhe askush nuk ka mbrojtur, nuk ka kërkuar mbrojtjen Allahut subhanahu wa taala sikurse ai i cili kërkon mbrojtjen Allahut subhanahu wa taala me këto dy sure, pra me surën Kul a'udhu bi rabbil falaq dhe Kul a'udhu bi rabbin nas. Për këtë arsye, nga gjeneratat e para të muslimanëve shohim një lidhshmëri të hatashme mes tyre dhe librit Allahut subhanahu wa taala. Antaj ata i kanë kushtuar një kohë shumë të rëndësishme të tyre i kanë kushtuar librit Allahut subhanahu wa taala. Andaj gjem për tyre të cilët e kanë lexuar Kur'anin çdo muaj, të cilët e kanë lexuar Kur'anin çdo javë, ka madje për tyre të cilët e kanë lexuar librin Allahu subhanahu wa taala brenda një natës,
brenda një natës ose brenda një jave. Shumë prej dietarëve thonë që nuk bën të lexohet më shpesh, më shpejt se sa brenda një jave, për arsye se brenda një javës, për arsye se leximi i Kuranit duhet të bëhet meditim dhe të shqiptohet, të lexohet tertil, pra të qartësohen mirë shkronjat dhe fjalët. Mirë, po kur lexon për shembull historinë e shumë prej muslimanëve të gjeneratave të para, të cilët kanë qenë më të devotshëm dhe kanë qenë më të përkushtuar në fe, vëren një lidhshmëri të çuditshme mes tyre dhe librit të Allahut subhanahu wa taala. Andaj ata kanë lexuar librin e Allahut, kanë jetuar me librin e Allahut subhanahu wa taala dhe kanë kaluar nga kjo jetë, më thënë, duke dhënë frymën e fundit me fjalët e Allahut subhanahu wa taala. E gjithë kjo për shkak të vlerës së madhe që ka leximi i Kuranit. Këto ishin vetëm disa prej haditheve që përmenda, më thënë, gjatë këtij emisioni për të kuptuar se sa e rëndësishme është leximi i Kuranit. Nuk e kemi kuptuar mirë leximin nëse Kuranin e lëmë me një anë dhe nuk i kushtojmë rëndësi leximit të librit të Allahut subhanahu wa taala që është burimi i çdo diturie, më thënë, që mund të vi tek njerëzit. Andaj aty kemi besimin, aty kemi diturinë, aty kemi qetësinë shpirtërore, prandaj të mundohemi që të mos largojmë leximin e Kuranit nga jetët tona. Mm-hmm.